kompleksi më ekskluziv në Preshev. Afarizmi 15 vite në shërbimin tuaj. Televizionistë të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizioni Presheva. Fillimisht ju informojmë ngjarje dhe aktualitete ditore. Shtabi për situatat e jashtëzakonshme mbajti mbledhjen e vet të rregull, ku bëri një analizë lidhur me gjendjen e refugjatëve në Preshev. 71 vjet nga shkolla e parë shqipe në Preshev. PDSH fuqizon edhe më shumë rolin e gruas. Edicioni qendror të lajmeve filloi me ngjarjet dhe aktualitetet që kanë bëjnë me komunën e Preshevës. Shtabi për situatat e jashtëzakonshme në Preshev ka mbajtur sot mbledhjen e parë të këtij viti kalendarik, mbledhi kjo e rregullt e këtij organi komunal. Gjatë takimit janë shqyrtuar tema kryesore që kishin të bëjnë me çështjen e refugjatëve në territorin e komunës së Preshevës. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe përfaqësues të institucioneve të tjera relevante. Takimin në fjalë ka përcjell kolegja jon Ardita Saqipi. Në kuadër të mbledhjes së rregullt të këtij organi u shqylluan tema kryesisht që kishin të bënin me çështjen e refugjatëve, si analiza e gjendjes dhe gatishmërisë të gjitha subjekteve relevante në lidhje me pritjen e refugjatëve, si dhe analiza e bashkëpunimit jo të duhur e organeve të pushtetit lokal me policinë lokale lidhur me menaxhimin e krizës rreth refugjatëve. Të pranishëm në këtë takim, veç drejtuesve të institucioneve lokale, ishin edhe përfaqësues të Komisariatit për Refugjat në Serbi, shefja e zyrës së UNHCR-s në Preshev dhe përfaqësues të trupit koordinues. Janë më shumë se 7 muaj që merremi me këtë situatë problematike, e veçanërisht kemi të bëjmë me autotransportuesit vendor dhe të tjerë, të cilët janë nxjerrë plotësisht nga loja, që organet qeveritare këtë punë i abesuan kompanisë Llasta, është shprehur kështu kryetari i komunës së Preshevës Ragmi Mustafa. E shtabi për situatat e jashtëzakonshme në Preshev ka sjellur sot rreth kësaj problematike një sër konkluzionesh. Gjithatë kohën e fundit kemi probleme serioze me autotransportuesit vendor që ishin angazhuar që 7 muaj dhe tani janë nxjerrë plotësisht nga loja. Kemi problemin sepse në një konkluzion të qeverisë, Komisariatit për Refugjat i është besuar që të lidhë një kontratë për transportin e refugjatëve nga këtu në drejtim Kroacisë apo të Hungarisë me kompaninë Llasta, e cila pastaj ka gjetur nën kontraktues që janë gjithë ata që i është ndaluar një herë, sikur nuk i kanë përmbushur kushtet dhe tani ata duhet të punojnë për Llastën, e cila do t'ju ndalë një 10% të shumës grumbulluar për transportin nga këto gjë në Kroaci ose në kufi me Kroaci apo Hungari. Kjo është një padrejt përfundimisht e cila i bëhet autotransportuesve tanë dhe autotransportuesve tjerë, sepse tani më i ka larguar nga zona industriale, përkatësisht rruga për zonë industriale ku ishte një vendim i kuvendit komunal për parkim përkohshëm gjithë këtyre autobusëve dhe këta autobus tani nuk i japin llogari komunës Preshev. Në dorë ka marrë policia Vranjës dhe policia lokale rregullimin e komunikacionit, por jo dhe komuna Preshevës. Për këtë inspektori komunal i komunikacionit padyshim se ka sjell një vendim për ndërprerjen e përdorimit të një stacionit autobuseve ndërtuar nga Llasta ndërmjet fabrikës Duhanit dhe Hekurudhës në stacionin e Kurudhor, ku ka tani një grumbull autobusash të cilët presin aty dhe nuk i referohen lokacioni ku ka caktuar kuvendi komunal. Ka ndërtuar një objekt aty të cilin inspektori komunal i ndërtimit gjithashtu ka sjell një vendim për rënimin e tij dhe për cilin akoma më tepër nuk janë të interesuar qoftë Komisariati për Refugjat apo cili institucion akoma nuk është i qartë ka financuar dhe është duke udhëhequr aty. Dhe në këtë drejtim konsideroj se shtabi për situatat jashtëzakonshme sot ka sjell dhe konkluzionet numërta që kanë bëjnë me rënimin e rrugëve në territorin e komunës Preshev, që nga kufiri me Maqedoninë në drejtim të stacionit të Kurudhor, rënimin e kanalizimeve fekale sepse nga pesha e rëndë autobuseve atje ku ka shkelur ka të mbyllura, mbylljen e kanalizimeve atmosferike, mos flasim për grumbullin dhe sasinë e plehrave që formohet për këtë kohë dhe askush nuk lodhet se si ato duhet menaxhohen, sepse ne kemi një ndërmarrje publike Moravica, e cila nuk ka kapacitete që t'i del zot mbase numrit të dubluar shpeshherë brenda ditës të qytetarëve të saj me ardhjen e fluksit të refugjatëve.
Konkluzionit e sjellura sot u drejtohen gjitha institucioneve qeverisëse, Komisariatit për Refugjat, stacionit të policisë në Preshev, si dhe institucioneve relevante që janë të aranzhuara për menaxhimin e krizës, ka cituar Mustafa. Kujtoj se meriton Presheva që të ketë një kujdes veçantë edhe për qytetarët e saj, sepse nëse ka një grumbull organizmash nga basia ndërkombëtare, madje dhe nga autoritetet e qeverisë që merren me çështjen e refugjatëve, por nuk duhet të harrohen qytetarët autokton të Preshevës, sepse ata duhet jetojnë edhe më dhe shekuj të tërë më përmbrapa dhe me një infrastrukturë të rënuar, të cilën me zor dhe me shumë mundje kemi ndërtuar duke kërkuar mjete për buxhetin e komunës nga gjitha anët, si në qeveri, në institucione tjera, nga ndërkombëtarët e të tjera, dhe tani të rënohen nga këto pesha të rënda të autobusëve që nuk janë asnjë ditë më pak se 500-600 në territorin e komunës Preshev. Prandaj do të ngrisim zërin e arsyes për të rregulluar këtë situatë, sepse nga një taksë e cila vjelej në zonën industriale, në rrugën që çon për zonën industriale ku ndodhte parkimi i autobuseve, tani më ajo nuk jepet, sepse në mënyrë arbitrare këtë e ka shfuqizuar qoftë policia e Vranjës ose Komisariati për Refugjat apo dikush prej qeverisë, po më rëndësi të veçantë është sepse pushteti lokal në këtë rast nuk është duke respektuar në masë konsiderueshme, nuk ka të gatshëm nga autoritetet e koordinimit me qendrën e pranimit të refugjatëve që të bashkëpunojnë me pushtetin lokal, dhe në këtë drejtim do të procesojmë mbase edhe me kundërshtime në instanca të caktuara, duke përdor dhe avokatin komunal për të procesuar ato deri në gjyqin kushtetues apo nëse jo edhe më larg ose jashtë vendit. Dhe në këtë drejtim konsiderojmë se do të ngrejmë zërin e arsyes në çdo moment kohor kur konstatojmë se është shkelur pushteti lokal ose shkilet në mënyrë drastike e drejta e qytetarit të Preshevës për të jetuar në Preshev. Inspektorët përkatës kanë paraparë që këto konkluzione të zbatohen brenda 30 ditësh. Janë akvendimet e inspektorit ndërtimit për 30 ditë që të rënohet objekti i stacionit të autobuseve të kompanisë Lasta në stacionin e Korridor dhe akvendimi i inspektorit komunal të komunikacionit që të largohen nga aty dhe të parkohen në autoparkingun e përkohshëm të caktuar në pjesën e zonës industriale në Shukark afër ndërmarrjes Buduqnos, dhe në këtë drejtim ata duhet i zbatojnë. Po megjithatë kanë të drejtë ankese, por në këtë drejtim nuk kanë asnjë bazë për të ankuar dhe në këtë drejtim për të përfituar të drejtën e parkimit të padrejtë dhe ndërtimit të padrejtë të objekteve në komunën Preshev. Ndrojmë temën e informacioneve. Më 7 shkurt viti 2016 mbushen 71 vjetë të shkollës parë shqipe të hapur zyrtarisht dhe solemnisht në Preshev te Vila Letafet, ku qytetarët, mësuesve dhe nxënësve të arshëm të kësaj shkolle u kishte folur Abdullah Krashnica, sekretari i Komitetit të Rrethit të Preshevës. Lidhur me 71 vjetorin e hapjes së shkollës së parë shqipe në komunën e Preshevës, sot është organizuar një tryezë rrumullakët. Me rastin e 71 vjetorit hapjes zyrtare shkollës shqipe në Preshev, u organizua sot tryezë me temën Arsimi shqip para 71 vitesh dhe sot, e cila është organizuar nga Qendra për Arsim në Preshev. Në këtë event morën pjesë veterantë të arsimit, nxënësat e shkollës dhe shoqërisë civile. Shkolla e parë shqipe në historinë e popullit shqiptar të Luginës hapet më 7 shkurt 1945 në objektin e Vila Letafet pronë Abdullah Haxhiveliut. Mësuesit e parë ishin Hilmi Qerimi, Abdullah Ukshini, Tajer Zylfiu i Elbasanit dhe Demirali Ramadani Hoxha. Hapja shkollës parë shqipe në Preshev bën në mënyrë zyrtare dhe solemnisht, ku fjalën e rastit për rëndësinë e shkollës në gjuhën amtare e mbajti Abdullah Krashnica, sekretari i Komitetit Preshevës. Në bazë të mendimeve të shumë mësuesve të moshuar e më vonë edhe të pjesëmarrësve të luftës së dytë botërore, Preshevari Abdullah Krashnica luajti rolin vendimtar në hapjen e shkollave me mësim në gjuhën shqipe, duke filluar në Preshev për të vazhduar edhe në vendbanime tjera shqiptare të këtyre trevave. Natyrisht, Abdullahu kishte shfrytzuar ndikimin e tij te njerëzit në atë kohë, të cilët në radhë të parë ishin mësues, por që punonin në vise tjera. Takimin e sotëm ka evokuar kujtime dhe nxënësi kësaj shkolle Sejdi Bilali. Me iniciativën e Mehmet Jusufit, cili me shpirt është mundu për me hap gjimnazin Preshev,
edhe rregullisht nëpërmjet gjimnazit Vranjës Boris Afstanković. 61-62 është hap për herë të parë. Disa nxënës me iniciativën e Mehmet Jusufit, edhe 16 nxënës kemi shku në Kom, në Vranj, me lut drejtorin me hap edhe një paralele se shumica nxënësve metën pa u registruar. Dathëm kemi shku, ora 3 natës, Riza Maliqi, aga Riza Koshja Juv, ajna ka udhëheq në për fshatra kemi shku në Kom, Raimi i Raincës, edhe një 16 nxënës kemi qenën, a unë e veç u pata registru, por me këta tjertë me shku, si sot më kujtojt e ditë, ora 3 natës jemi nis, kemi shku në Vranj, edhe Mehmet Jusufi me motor nga gjadja vjetër, se përpara s'ka pas, autostradës ka qenën, edhe na pritin në gjimnaz. Drejtori i gjimnazit, kur na pa daf kemi qenë aty, në koridor, na mor, na vendosim brenda, edhe na dha ushqim. Kur u kthym, edhe thjesht na premtoi se do të hapim një paralele. Koordinatori i Qendrës për Arsim Shkëlzen Limani kërkoi nga personat përgjegjës sferës së arsimit që të punojnë më tepër në zbardhjen e fakteve për arsimin shqip në Preshev. Kjo pas përfundimit të luftës dytë botërore, si datë zyrtare e arsimit shqip në Preshev, njihet 7 shkurti edhe për ne kjo duhet të jetë një datë e rilindjes arsimit, një datë që duhet shmuar dhe duhet vlerësuar me lloj-lloj mënyre që ne të mirëmi me identitetin edhe me vlerat tona. Po për këtë punë, si që dim, edhe ju vetë dëshmitar, po edhe profesor Qerë, që kanë njohuri. Ndërsa për fushveprimin dhe rolin që ka treguar në sferën e arsimit, Qendra për Arsim ka folur Nexhata Gushi. Kemi aktivitete të ndryshme, po edhe vizita, po edhe realizime të seminareve dhe tryezave të ndryshme. Seminaret kanë qenë për përsosjen e mësimdhënësve në lëmit e tyre, vitin e kaluar. Një tryezë të rrëmbullakët gjithashtu e kemi pasën të organizuar këtu. Pastaj vizitat që kemi pas institucioneve dhe universiteteve të Republikës së Maqedonisë, Universitetit Ballkanik në Shkup, Universitetit të Evropës Juglindore, pastaj Radio Televizionit të Kosovës, ku kemi qenë edhe mysafir, edhe ne grupi organizativ që ishim, por edhe nxënësit nga Presheva kanë qenë në emisionin 1, 2, 3 fillo, që mysafir ka qenën aktoria e menjohër Leze Qena. Shkollimi shqip në komunën e Preshevës filloi më 5 shkurt 1945 në fshatin Raincë, me mësuesin e parë Femis Aliu nga Përlepnica Gjilani dhe me preferimet Abdullah Krashnicës. Të dëshmojnë Mullat Xhemal Musliu dhe Rushdi Ymeri nga Rainica, nxënës të klasës parë të kësaj shkolle në vitin 1945. Ndërsa sipas raporteve shkollore gjetura në arkivin e Vranjës, shkruara në monografinë Arsimit fillor në komunën e Preshevës, shkruan se shkolla e parë në Raincë u hap më 6 shkurt 1945. Partia Demokratike Shqiptare gjatë takimit me Partia Demokratike Shqiptare gjatë takimit me Forumin e Gruas ka specifikuar të gjitha detyrat e sidomos avancimin e pozitës së gruas brenda këtij subjekti politik, por dhe në institucionet e pushtetit lokal. Kryetarja e Forumit Gruas Elbiona Rexhepi ka thënë se gjinia femërore gjithmonë ka pas rolin e vet aktiv, por edhe avancues në këtë subjekt politik. Ndërsa kryetari i PD-s Ragmi Mustafa ka thënë se gjatë këtij takimi janë përquar mesazhe ku gruaja do të zë vendin e merituar, duke inkuadruar në gjitha organet edhe ato deri në 50%. Materiali përgatitur nga Hasan Hasani. Në kuadër të aktiviteteve të rregullta, Partia Demokratike Shqiptare ka mbajtur takim me Forumin e Gruas, duke inkuadruar edhe kuadro të reja nga gjinia femërore. Gjatë këtij takimi janë specifikuar të gjitha detyrat, sidomos në avancimin e pozitës së gruas brenda këtij subjekti politik, por dhe në institucionet e pushtetit lokal. Kryetarja e Forumit Gruas, Elbiona Rexhepi, ka thënë se gjinia femërore gjithmonë ka pas rolin e vet aktiv, por dhe avancues në këtë subjekt politik. Të nderuar teleshikues, kjo ishte tërë sa i përket edicionit qendror të lajmeve për ditën e sotme. Ne ju ftojmë që qëndroni edhe më tutje me programin e Radio Televizionit Presheva deri në orën 22. Mirupafshim.